Është obligim i besimtarit që ta njohë shirkun, që të mund t'i ruhet, sepse si ka mundësi t'i ruhet dikush një gjëje kur nuk e di se kujt duhet t'i ruhet, si kemi thënë, kanë thënë dijetarët e mëhershëm, kejfe jetteki men la jedri ma jetteki, domethënë si ka mundësi të ruhet dikush prej një gjëje kur nuk e di prej çka duhet të ruhet. Domethënë patjetër duhet ta mësojë shirkun që t'i ruhet atij pasi është gjëja më e rrezikshme të cilës duhet t'i ruhet njeriu. Domethënë shohim njerëzit si ruhen prej disa ushqimeve, domethënë për të bërë dieta, ruhen prej ushqimeve që janë halal dhe që janë dobishme në esencë, por ruhen mos shtohet, domethënë dëmi i tyre për diçka që ka të bëjë me trupin ose me jetën e kësaj dunjaje. Edhe i kushtojnë shumë rëndësi edhe janë shumë të përpiktë dhe marrin shënime dhe ruhen, domethënë në as, në mënyrë të çuditshme. Atëherë ruajtja prej prej kësaj gjëje që e shkatërron jetën e ahiretit, padyshim se është më e rëndësishme. Dhe a nuk mjafton për një musliman që e lexon librin e Allahut ose dëgjon diçka nga fjalët e Allahut subhanahu wa taala. Kur e dëgjon fjalën e Allahut, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, domethënë Allahu nuk e fal shirkun. Kjo, kjo duhet të jetë e mjaftueshme për muslimanin që të interesohet shumë se çka është ky shirku edhe si duhet të ruhem prej tij, cilat janë llojet e këtij shirku, cilat janë pjesët, domethënë çfarë mënyra mund të bëhet, pasi atë nuk e fal Allahu asnjëherë. Do thotë, është e çuditshme me disa njerëz që e dëgjojnë këtë fjalë edhe polemizojnë me me kotësira, me fjalë të kota, edhe thonë ju nuk e latë askënd, ju secilën punë shirk e kështu me radhë, sikur është kjo çështje e nivelit të debatit mes njerëzve. Domethënë Allahu subhanahu wa taala thotë, Allahu nuk e fal shirkun. Atëherë ti o musliman duhet të përpiqesh me seriozitetin më të skajshëm për ta kuptuar shirkun dhe për t'u ruajtur prej tij.